Kaluan pushimit verore, ju si çdo herë. Por kaluan me angth, larg shkatit, larg shkollës, larg shokëve e shoqeve, larg gëzimit ton dhe sikur një herë më parë, afër lirisë dhe pavarësisë së Kosovës. Me datën 17 prill është bo një ofenzivë e të mërshme që gjithë fshatarët janë largu prej fshatit, janë nisë për Drenas, mirë po familjen tonë e kanë kthy, nuk e kanë lënë me hi Drenas, janë kthy këtu. Kanë ardhur forcat serbe, kanë hy, i kanë nxjerrë jashtë, i kanë numru, i kanë fut mrenda, i kanë marrë babën Sinonën edhe i merin, i kanë qitë në fund të burit, i kanë pushkatu, jenë kthy prapë në shpe, i kanë hap derën, i kanë gjutë 2 bomba. Unë jem konë shtarë, i ushtrisë lirimtare, me gjithë vlla. Ne jemi konë pozicione. Unë, kur e ka gju bomën, e di që mu kanë gju shumë gjenë kështu për mi. E qelësha synin edhe shesha aton të gju. Edhe shesha i shkelke, gjinjën i shkelke. So e ka marrë menje që ka my, tani janë dalë, janë esë. Aty 2 vetin ka veç. Po unë 9 vjeqar jam kon, e para qullëm një më qulli, edhe ka kon kush u gjallë që në. Tani jem qullën e Arbenita, ajo ka pos 3 vjet, 2 vjet. Edhe ajo është gjallë, sa lumnia me qikë vetë me Arbenitën. I në shku në kotën e 3, edhe pe atë jetë e shë shumë këtë pjesën këty ku janë, kur i këna po të orë 2 vetë me konta kështu, tani ka honë lumnia që do të me dalë në pektuj që po vina petë. Këna shku dhe herë na hinë se ta në fillua me lyp nonën dikur, edhe i na dalë mas shpisë na esë, kur i na shku të një shpi ma atje, ju këna ka dhurë se kotë gjallë, tani e këtyvi që i dolë floka. Çdo herë kur hyj në atë shtëpi, domethënë e kam atë pamjen e ditës fundit kur jam largu. Prej asaj shtëpie, që i kum pa të gjithë, edhe më përshëndet gjithë me radhë me ta, edhe gjithmonë sa ryj ato, e kam atë pamje. Edhe nuk du me pas tjetër përveç ata. Sërë shkaj ato gjithmonë, i kujtaj edhe më paraftyrohen gjithë nana, grata gjallarve, nusja, fëmija gjallarve, dhe më gjithë ata ato, më kanë qenë në atë dhomë. Unë, kur jem kthy prej, kur ka përfundu lufta, jam marrë dhe mullë në shkallë. Unë i kam pas veç tishtat e trupit. Krejt që kanë bet tishtat e trupit. Familja më shkaj. Edhe faktikisht s'kom pasë për që kam me jetu. Jem ullë në shkallë dhe i kom thonë vetës që unë kam me jetu veç me të regu që ka ndodhë këtë vend, edhe veç me rujtë që të vend. Sepse tjetër arsye nuk kam pas me jetu. Unë i kam librat e fëmijëve, mi lexu ato shkrimet fëmijëve, ato të regujnë se ata kanë të regu që nuk kanë jetë gjatë, kanë të regu që dë ndodhë diçka. Pranvere fyer në Kosovë në vitin e kaluar, pra pranvera e vitin 1998 me viktima, masakra bëj popullin shqiptar në fund të shtatorit, kur filloi ofensiva në shtëpinë tonë.
masakra u kry në dhomën nalt. Përfuni dhomës është podrom. Kur I kanë gju bombat në dhomë, ata jenë largu në 2 qyshet e shtëpisë. Jenë të bu në 2 qyshet e shtëpisë, ata që kanë qenë brenda. Edhe kur jenë ekzekutu, gjaku ka rrjedh poshtë. Kur kemi ardhur, kemi hyrë në podrom, poshtë plaka poshtë ka vetë gjak. Që ka pas gjak edhe murit, në ato 2 qyshe ku ka pas njerëz ma shumë. Ka pas edhe murit gjak. Mirë po me restaurimin apo konservimin edhe e mbulu. Konservim që të vend nuk ka. Jashtëzakonisht keq jem ni, sepse jenë mlu gjurmët e gjakut të fëmijëve të mi. Këtë o konë si flanik, ne I kena thonë, si kena la tamlin, djathin, ushqimet, këtë ka rrjedhë gjaku prej dhomës lartë ku është bo masakra. Kur kemi I këtë, tuka ka qenë vetë gjak. Standardin e jetës para lufte kom pas shumë tëllët, sepse në punë, si familjar, ne kemi mujtë mu punësu veç jashtë shtetit. Atëherë partia komuniste jemi konë në atë kohë të leqitëm, për partisë komuniste, se s'kanë qenë. Babgjyshi ka qenë ballist edhe unë kam jetu me ndërtimtari para lufte. U konë një jetë shumë e shtirë, shumë e ronë, sepse edhe si janë familje kemi qenë e mëdhe. E kam dërtu këtë shtëpi me shumën, deri në hymjes e kam pagu në atë kohë jashtë mundësive të mia për hatër të nonës. Se unë edhe kom jetu edhe kom punu me I knaqë prind. Edhe me rahatu prind. Kër e kom gjitë këtë derë, se thash e kom pagu I jashtë mundësive të mia, financiare në klasë. E kam pa një gzim tjerëzakanshëm në ftyrën e nonës, që sa harvi këtë, e shë nonën, e shë atë moment të ftyrës nonës. Edhe kur kanë ardhur me punu këtu, ju kom thonë që këtë derë nuk bën me prek. Nuk bën, ju më hjek, po më grith nuk bën. Se kjo më kujton diçka shumë të rëndësishme. Unë jem konë punë, jem marrë shumë shpesh gjatë kohës të punës, edhe I kom gjitë të jekë tjere. Që në atë moment unë jem konë jashtë vetës, ndoshta edhe kom reagu keq, mirë po, pasi edhe veç ju kam të regu se nuk u banë më prek, se kam kujtime shumë të mira, shumë se s'du mi hup aty kujtime, kam reagu shumë keq. E pranaj që kam reagu keq, mirë po, nuk kam pas qore, sepse mu kja dera më kujtan shumë. Jam shumë I lidhur me këtë vend. Çmonda me familjen, vi ulna, hymë brenda, ulna dhe flas me familjen.